E prish djetër, një më çfarë ti, se lëshoj frënin. O, mi u kallzu diçka, pe qilë se dritarën dhe me shku në senat që, kur pesho e ki shkru dikush me shku para banese aty. Kur të shkon burri lajmëram. Ka, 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 pa i po burrat e hymjes asnjë sot së shku në punë. Veç gra, një sen ta keni me dije. Sa ma shumë që ti mërzitni burrat, burri jo si fëmija. Ha. Kur ti mërzitni, ata shkojnë kajnë te kojshikja. Nga, Zoti e krijoi mashkullin. Po. Edhe ul me pushu. Që aty, të pushu të nejtë. Pushoj, pushoj, pushoj. U qu, shkoj e krijoi femnën. Po. Prej atëhershit kush mos ka pushu, as Zoti, as dreqi, as mashkulli.